Edhe i kokës pa qorë, po, ose u dhe e limë. Sonte, në alhamdulillah jemi të bu për me bon biseda fetare edhe kombëtare me këta hoxhallar, me këta burra, këta jo kejtve. Do i një, do si një, do janë jaronat me do djemve. Po, Këtë vllazën një. E falenderojmë Zotin që nuk jena të bu me pi, me rakia, me sene, mu trenu, po vetëm për hir Zotit, hak për Zot Zotit, biseda fetare kombëtare, që si musafir më vinë për rrallë, e kësi e tjerë ma shpesh më vinë. E ju me Zoti ju rujt, Allah i na përmirësoftë krejt, e Zoti se rrot dhe shkruft krejt. Allah shkruft. Allah shkruft.